Do të ndjekim një insert mbi kërkimet për naftë në Shpirak dhe diskutojmë me kolegun në studio. Këtë të hënë, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dha një deklaratë për mediat, ku mëtoi se është provuar dhe dokumentuar shkencërisht zbulimi një rezervuarit konzervueshëm prej 225 milion fuqin naftë në nëntokën e Shpiragut. Si pasaj, provat e cilësisë së naftës të këtij baseni kanë dëshmuar se nafta e Shpiragut është shumë e thellë, me një rëndesë midis 35 deri në 37 grad API, që është njësia madhe se American Petroleum Institute, pra një cilësie shumë të lartë. Koha që duhet për ta nxjerrë këtë naftë në treg varet nga gjeologjia shumë e veçantë e shkëmbimeve të nëntokës së Shpiragut dhe realizimi një teknologjie po të veçantë për ta nxjerrë naftën në tokë. Kompania Shell që ka kryer shpimet për të provuar ekzistencën e naftës në Shpirag dhe ka gjetur atë në thellësinë 6002 metra në gusht të 2023-shit, është kompania e pestë më e madhe në botë për nga investimet në zbulimin, prodhimin dhe shitjen e naftës. Por duhet nxituar çmimi i naftës pa përpunuar që shitet në botë mund të mos qëndrojë në 90 dollar amerikan për fuqi sa është sot për shkak të shtimit, prodhimit dhe shitjeve të makinave elektrike kudo në botë. Të 704.000 pensionistët tanë nuk mund të presin. Kjo sasi nafte duhet nxjerrë mbi tokë dhe shteti ynë duhet marrë pjesën e vet sipas kontratës me Shell. Pjesa e shtetit shqiptar për të 225 milion fuqitë naftës së Shpiragut mund të jetë edhe 3 miliard euro. Ka shumë interes në fakt nga të gjithë qytetarët se ku jemi në proces jemi me kërkimet për naftë në Shpirag. Dhe kolegu do të na ndriçojë me disa informacione se ku jemi, Bardhi. Ishit shumë të avancuar me kronikën, sepse e kishit çuar pjesën e fitimit që vjen nga Shpiragu. Do të tregoj një histori të shkurtër dhe do më japësh një minutë kohë. Kam bërë një trajnim në Greqi, që lidhej me profesionin. Kam patur një profesor që ishte diku te 70 ca vjetë, ishte burr i vjetër, dhe sa herë vinte në klasë, në cepin e tabelës, pikturonte dy, po them tani, a i quante ikona, po ishin dy zile, i pikturonte gjithmonë. Ditën e parë, ditën e dytë, ditën e dhjetë, në një nga ditët, një nga studentet që ishte në kurs, ishte ukrainase, e pyet profesorit, thotë, po ju jeni kaq shumë ortodoks, thotë, sa nuk haroni asnjëherë që të pikturoni këto këmbanat aty te cepi. Ashtu i thotë, po mirë, sa kohë keni që vini më ndihni mua në leksion? E thotë, kam më shumë se 6 muaj. Atëherë vajza thotë, s'keni kuptuar asgjë. Po jo profesor, thotë, unë i kam bërë shënim të gjithë leksionet, i kam të gjitha, i kam. Po thotë, po këto dy këmbanat janë parimi bazë i gazetarisë. Pra tundi të dy këmbanat merr lajmin me dy burime. Çka ka ndodhur në Shqipëri, pse ta tregova këtë? Kam parë njerëz shumë të lumtur, shumë të gëzuar, të cilët në të rastet kanë thënë që kjo tabela që kam unë këtu, që është pjesë e raportimit të trëmjeve të parë bilancit të Shellit, ka një shënim që lidhet pikërisht me kuvizimin e shpenzimeve 0,6 miliard dollar, për sa i përket kërkimeve në Shqipëri, në Sqepur. Sqepur që vetë vendi në cilin ka naftë, Shpirag është mali. Po të shikoni, ka dhe një intervistë që është e gjatë me CEO-n e Shellit dhe me shefen e financave të Shellit, do shikoni që ka mjaftushëm informacion që lidhet me Shellin. Veçanërisht ka informacion për tërë vitin 2023, se cilat janë rezultatet dhe çfarë ka arritur. Shelli në asnjë deklaratë, edhe kur e kemi kërkuar me shkrim, nuk ka përmendur pikërisht mbylljen e investimit. Po që se i referojni kontratës hidrokarbure, e cila gjendet lehtësisht tek ai autoritet që gazetarët për mua e përjashtojnë, siç është AKBN-ja, Agjencia Kombëtare e Burimeve Natyrore, është agjencia që mbikëqyr realizimin e kontratës. Nëse i referoheni, çfarë parashikon kontrata? Kontrata parashikon 32 vite investim në Shqipëri. 32 vite. Kontrata parashikon pagesa për çdo vit për AKBN-n. Kontrata parashikon fazat e mbarshme, pra mbaron faza e parë zbatimit, mbaron faza e dytë dhe ka dhe kuotat se sa paguhet, 20 milione dollar në fazën e parë, deri në fazën e tretë, 14 milion, të cilat janë edhe pjesë e profitimit që ka agjencia
Pra, i paguan kompania ndaj i paguan kompania ndaj sipas detyrimit kontraktor që ka sepse është një detyrim. Dhe ju tash, kontrata hidrokarburi që është bërë me Shellin është tërësisht e veçantë. Pra në këtë rast qeveria shqiptare nuk humbet. Qeveria shqiptare s'ka si të humbasë, i kanë kontratë që përfiton. Pavarësisht që nuk ka akoma një lënd të parë. Dhe po ju them kur ndan Shelli 20 se ka shumë kakofoni dhe diskutime ja, ja që qeveria po humbet. Ja ta shpjegoj. Kur Shelli ndan 23 miliard vitin e kaluar për aksionerët e tij, i ndan si dividend. E rrit dhe në vitin 2024 4% sipas deklarimit që u përmenda, duke fshirë dhe borxhin e tjera. Kjo është drejtoresha, nuk e di nëse del eksakt në ekranin tuaj. Kjo është drejtoresha CEO e financës. Dhe thotë do rris dividendën për aksionerët 4% në vitin që vjen. Pra, kompania planifikon për vitin që vjen 22 deri 25 miliard. Tani do më thoni ju pse më thoni mua këto shifra ju, kur ndërkohë këto s'kan lidhje me Shqipërinë. Këto kanë lidhje me performancën që ka kompania shtatë në botë që është Shelli. Këto kanë lidhje me kontratën që ka realizuar qeveria shqiptare që fillon në 2015 dhe mbaron për 32 vjet. Këto kanë lidhje me detyrimet respektive vit pas viti që ka një kompani e cila investon. Shiko, nafta nuk është që shpove një pust, doli naftu dhe mbarove pun. Jo, po ta shikoni intervisin që ka dhe në Shqipëri për një nga mediat më specifike që edhe ju dhe unë e njofë, si që është monitori, që ka dhe në drejtori CEO i asaj, thot që ne jemi shumë të kënaqur që kemi gjetur tregues pozitiv deri tani. Jemi në fazën e vlerësimit dhe pastaj në fazën e zbatimit. Dhe ky është tym periudhën deri në 32 vjet. Dhe thotë për çdo rast që ne nuk mund të flasim tani për testimin dhe për performancën e këtij vendi naftëmbajtës pa gjetur 10 rapuse, thotë, nuk e cakton. Thotë 10, ne jemi shpira 4. Ai thotë 10 rapuse. Mendojeni tani që rregulli sipas inxhinierëve, aty që kemi intervistuar është që mund të gjendet një depozit këtu, mund të jetë në thellësinë 6.620 metra sa ç'ishte kjo, po nëse nuk bëhet i gjithë pellgu naftëmbajtës, nëse nuk testohet i gjithi, nuk mund të thuash që unë do ta nxjerr këtë naftë. Vështirësia vetme sipas CEO-s Shellit është që shumë e vështirë nxjerrja e naftës. Askund në gjithë literaturën kam dhënë një video të dërgoj kur të mbaroj videoja që është drejtorit e CEO-s të Shellit që ka dalë dhe ka folur mbi 10 minuta. Ai thotë në të gjitha rastet ne vazhdojmë kërkimet, pavarësisht nga intensiteti i kërkimeve. Pra, nuk do të thotë që me që i hoqëm 0,6 miliard Shqipërisë nga 23 miliard që ndam, nuk po të them shifrat e tjera. 22-25 miliard janë për vitin 2024 të kompanisë. Dhe nuk e kanë hequr vetëm Shqipërisë. Edhe në muri 2 i Brazilit, ka të njëjtin problem që ka Shqipëria dhe e kanë kufizuar. Edhe me aksionerët 0,5 miliard i kanë kufizuar, po ajo ja, tabela që përmenda unë. Janë kufizime që vijnë për shkak sepse kjo është një kompani që listohet në bursë. Jam dakord, informacion por këtu i kësaj kompanie i shkon aksionerëve. Nëse këtu thot një politikan që Shelli nxori naftë, lëvizin aksione në bursë, dhe nuk është kaq e thjeshtë kjo gjë. Kur lëvizin aksione në kompaninë në bursë, duhet paguash ata që ke aksioner. Kjo është arsye që kompania është kufizuar, mund të drejtohesh me shkrim dhe për ishtë të vërtetës, vetëm një entitet në Shqipëri, si që është rjeti balkanik i gazetarve investigativ, vetëm a i ishtë drejtuar me një shkres Shelli, dhe Shelli ka thënë, për momentin nuk kemi përgjigje. Pse për momentin? Sepse me 25 prill del raporti par i Shellit për këtë gjë, dhe në 2 maj del raporti përfundimtar që lidhet pikërisht edhe me investimet që bëhen në Shqipëri. Pra, apo pra në 25 prill i bje javës tjetër ne do të kemi javës një raport nga Shelli raport, si është situata. E keni në faqen e Shellit dhe në 2 maj del raporti përfundimtar që tregon pikërisht këto debate. Dakor, por interesi i qytetarëve zgjohet shpesh edhe nga deklaratat politike që bëhen her pas here dhe rikthehet në gjithë çështjen në vëmendje. Dhe qytetarët zakonisht nuk duan të merren me procesin, por duan të dalin në pyetjen fundore, se kur do të ketë naftë në Shpirag. Ky është gabimi im. Dhe unë po përfaqësoj zërin e tyre dhe po ja u bëj juve këtë pyetje. Ky është gabimi më i madh i medias, i racës tonë. Sepse ne mund të merremi me deklarime politike, po deklarimet politike, siç thash, është njëra këmban. Unë kam thënë dy këmbana, kishte ai profesori im grek. Këmbana tjetër është që ti referohesh burimit të lajmit dhe burimi i lajmit është Shelli. Këmbana tjetër është që ti referohesh AKBN-s dhe AKBN-ja është ajo që do të jap shpjegime nëse ka ndërprerje të kontratës, ka largim se tërë historia të ne ishte gëzimi madh që Shelli iku nga Shqipëria. Po ne kemi një 10 kompani që kanë ikur nga Shqipëria. Ka dhe akoma tani të tjera që do ikin nga Shqipëria. Por unë po them që bëhet fjalë për kontratë ligjore, po them që bëhet fjalë për 32 vite, po them që sot AKBN-ja dhe qeveria shqiptare marrin të ardhurat nga Shelli, edhe pse Shelli nuk ka nxjerrë asgjë në sqepur. Vazhdon të bëj kërkime, vazhdon të kërkoj të hapet puste të tjera. Sepse ju thash, 10-15 puste të tjera duan që të kesh mundësi të specifikosh. Tani qytetarët sigurisht që kur dëgjojnë politikën që do bëhen të tërë me luk të Florinte dhe nuk e di çfarë do ndodh, sigurisht që unë nuk jam njeri që i besoj kësaj gjë. Unë e dëgjoj këtë gjë dhe e mbaj shënim. Por përpara se të bëj këtë gjë, unë referoj pikërisht këtyre elementeve të ndërmarrjes 23 miliard të shpërndara për aksionerët,
54.2 miliard për CFFO-t, që është cash flow i të gjitha operacioneve, 54.2 miliard dolar ndanë për vitin 2024-2023, kompania nuk e din këtu të ne CFFO-n, nuk e referohen. Po prapë, duhen marrë këto element që të thuash edhe ati publiku që në ndikë që ti thuash, po, është ky problem që lidhet me një vendburim, nuk diskutohet vendburimi, sepse Stav Ridhima që kam mbrojtur doktoraturën dhe ka qenë në studi me mua, thot, unë e kam identifikuar këtë që nga viti 59-60, edhe pastaj të të dhëna tonë që aty ka naftë, dhe pisa tjetër është plani zbatimit, dhe prandaj u tha që kompania ka tre faza, ka këtë fazën e parë të studimit, dhe mbaroi fazën e testimit, dhe pastaj ka fazën e zbatimit. Dhe tot CEO, i, nëse ne arrim që në fazën e zbatimit të realizojmë këtë që kemi në projekt, përfitimi nuk është i madh vetëm për Shellin, thotë, po përfitimi është jashtëzakonisht i madh për shqiptarët, dhe ai e specifikon te intervista e tij se ku dhe si mund të përfitojnë shqiptarët nga Shelli. Kështu që shqiptarët duhet të jenë pak më të durueshëm dhe duhet të lexojnë më në brëndësi të disa njoftimeve e disa portaleve që i bëjnë kolegët tanë, i respektoj për pjesën profesionale të tyre, por ju kujtoj vetëm dy këmbana. Pra, për të ngrënë me Luk Floriri, duhet të jemi pak më të durueshëm në kohë. Duhet të presim dhe të ndjekim hap pas hapi investimet. Nuk është fjala vetëm për investim. Ka disa investime që lidhen me fushën e naftës. Dhe të gjitha këto investime kanë kohën e tyre. Nuk mund të jetë nafta si po them unë tani një fabrik fasoni. E kuptoj. Nafta ka proceset e vet. Po patjetër që do kohën e vet. Dhe ajo që është më rëndësishme është që të ndjekësh, pra të ndjekësh këta tregus, se kur thua që Shelli do investoj 25 miliard në vitin 2024, çfarë do të thënë që hoqi 0.6 miliard nga Shqipëria? 0.6 kaq. Dhe i ka hiq për arsye sepse investitorët e Shellit, aksionerët e Shellit kërkojnë e sapë do llogari se sa është fitimi. Dhe ju thash, 23 miliard i kanë marrë në vitin që shkoi. Janë dividend i shpërndar për aksionerët e Shellit. Kompania e 7 në botë që punon në 90 vende dhe që nuk mund të merret në gojë nga ne. Aq më tepër kur shkruan për të dhe nuk i referohesh asaj. Kur shkruan për të dhe nuk i dërgon një email dhe ti thuash, "E nderuar kompani, e nderuar CEO, ju lutem, çfarë ka ndodhur me këtë programin që pasuruat të bilancit?" Ka qartë për mos pasur kakofoni. Dakor, do ndalemi për ta mbyllur intervistën edhe tek rritja e qirave, ndjekim insertin dhe rikthehemi në studio. Çmimet e apartamenteve me qira kanë regjistruar rritje të konsiderueshme, sidomos gjatë vitit të kaluar. Referuar indeksit të çmimeve të konsumit të Instat, kushti i vitit të shkuar shënoi një rritje të menjëhershme të qirave me 2.5%, krahasuar me korrikun dhe pati një nivel gradual rritje deri në dhjetor të 2023-shit. Konkretisht në muajin gusht, shtator dhe tetor, çmimet e qirave u rritën me 3.9% krahasuar me të njëjtët muaj të vitit 2022. Rritja më e madhe vlerësohet të ketë qenë në dhjetor të vitit të shkuar me 4.9%, vlerë e cila pësoi një rënje të lehtë prej 0.5% në muajt e parë të 2024-s. Në tremujorin e parë të këtij viti, qirat janë rritur me 4.4% krahasuar me vlerat e një viti më parë. Ndërsa në 2023-shin rritja varionte rreth 2.4% llogaritur me tremujorin e 2022-shit. Duke parë tendencën e viteve të shkuara, parashikohet që gjatë sezonit turistik veror të 2024-s, çmimet e qirave të arrijnë kulmin. Kjo pritet të ndodhë për arsye të numrit të lartë të turistëve që rezervojnë apartamente në platformat online si Airbnb. Si rezultat i fluksit të vizitorëve të huaj, gjatë sezoneve turistike është rritur kërkesa për apartamente me qira ditore dhe është ulur ajo për qira afatgjatë. Ndërkohë, një ligj i ri sjell ndryshime të rëndësishme për sektorin dhe ndër të tjera synon të jap zgjidhje informalitetit të lartë, ku ka një mospërputhje të theksuar midis numrit të turistëve dhe deklarimeve që bëhen nga strukturat akomoduese. Pritet krijimi një regjistri të ri, pjesët të cilit do të jenë dhomat e thjeshta private, apartamentet moderne, shtëpi tradicionale, bujtinat e vilat që do përdoren në funksion të turizmit. Çdo sipërmarrës që ushtron veprimtarinë si strukturë akomoduese, duhet të regjistrohet në ÇKB dhe më pas të kërkojë certifikat kategorizimi në Ministrinë e Turizmit. Nga ana tjetër, parashikohet të rëndimi gjobave për të gjithë subjektet abuzuese. Konkretisht, kur subjektet hotelire ushtrojnë aktivitetin pa certifikat kategorizimi, dënimi financiar me gjop shkon nga 20.000 deri në 400.000 lekë. Përpos të efekteve shumë të mira dhe të pa diskutueshme në ekonomi, turizmi në fakt nga ana tjetër ndikon edhe në rritjen e çmimit të qirave, që për ata njerëz që jetojnë në Shqipëri, sigurisht që nuk është një lajm i mirë.
Bardhe. Lajmi mirë për ata që japin me qira, lajmi keq për ata që kërkojnë të marrin me qira. Sigurisht, sigurisht se ka dy anë. Pikërisht ky është tregu dhe po ju them që tendenca që u shfaq edhe vitin e kaluar për sa i përket pjesës që zinin investimet tuaja direkte dhe që shkonte te imobilare, është pikërisht ky element, sepse qoftë edhe efekti psikologjik që tuajt po blen prona në Shqipëri dhe pastaj kemi edhe një fenomen tjetër që po blen dhe prona për tyr në treg, për të shitur, që nuk e kemi patur më përpara. Pra tani kemi kompani të njohura ndërkombëtare, shumë të fuqishme, të cilat kanë dhe kapitalin e nevojshëm dhe nuk shkojnë për të blerë një vilë apo një yrje për veten e vet, por shkojnë për të blerë një pallat i cili ka 150 apartamente dhe e përdorin pikërisht për këtë element, qoftë për ta dhënë më qira gjatë periudhës, po them tani se u shtua dhe sezoni turistik, nuk është më i verës, qoftë edhe për ta rishitur më pas, sepse kemi edhe bukurinë e pronës. E para rritet vlerë pronës, e dyta duke patur një uaj, a i tenton që ta japë në ata shtetas të cilet nuk e kanë këtë problemin e qmimit që kemi ne, sepse edhe në Tiran ka qenë 150 euro, ka vajtur 350 dhe 400 euro, një shpi një plus një, po tem, për mos tëmë për të tjera, por pikërisht ky element që ju më tretë e përmëndët, elementi i turizmet, elementi i investimeve në imobilare, pra në pasurit pëllujshme, ka detyruar që të lëvizë qmimi qërave në në Tiranë e rrethë, veçanërisht në zonat bregëtare, është shumë e ndjeshme. Po të shkonin në Saranë, po të shkonin në Vlorë, do gjeni ca agjenci që nuk kanë shqiptar, kanë tuaj dhe ata thonë doni shtëpi me qira, se kanë mësuar dhe shqip, dhe japin ata shtëpi me qira dhe japin me ato nivele që kur merr mesatarën pastaj të del vërtet një rritje e tillë që është një rritje frikshme për ata që kërkojnë sot në Shqipëri të marrin një shtëpi. Çiftet e reja për njerëz që lëvizin nga një qytet në tjetër. Me pagat që kemi është e përballueshme. Është totalisht e papërballueshme, sepse nuk mund të ishni nga paga 450 po marr çmimin më të ulët që të paguani qiran, sepse do paguani edhe pastaj detyrimet e tjera, drejtuaj, internet e kështu me radhë. Dhe taksën e pronës. Po patjetër, tani fillon edhe taksa e pronës, po taksën e pronës do të paguajë ai që ta jep shtëpinë me qira, si rregull, nuk do ta paguajë ai që merr shtëpinë me qira. Varet se si ndahet pastaj. Në kontratë, si rregull, ai që është posedues i pasurisë do të paguajë taksën e pasurisë kur ti vjen radha për ta paguar taksën e pasurisë. Sot është një taksë ulët, është më e lartë në Tiranë, shumë e ulët në rrethe, por e rëndësishme është që trendi do jetë ky. Nuk besoj që do kemi ulje të çmimeve dhe këtu nuk e kam fjalën vetëm për Tiranë, po e kam fjalën veçanërisht edhe për çmimin për metër katror apo për çmimin e njësive të akomodimit, të cilat nuk kam parë në vite. Kam patur rastin, kam redaktuar një libër shumë interesant të një nga korifejve të pasurive të paluajshme. Dhe aty kam parë që nga viti 92, 94 dhe deri sot që flasim, nuk ishte në një kur bulse për sa i përket rritjes së çmimit. Dhe këtu ndikojnë shumë faktorë. Një nga faktorët është që janë projekte shumë interesante dhe ato projekte kërkojnë pastaj që pjesa e orendis apo pjesa e materialeve të ndërtimit ti referohen çmimeve aktuale. Nëse shkoni në Spanjë sot dhe merrni pllaka majolike, nuk do t'i merrni siç keni marr para 2 vjetësh shumë herë. Të gjithë këta faktorë, gjithë këta elementë ndikojnë në rritjen e çmimit, në vazhdimsinë e rritjes së çmimit, qoftë të qirave dhe sidomos të pasurive të paluajshme dhe kanë fjalën për apartamentet edhe për vilat. A do ketë një trend, dhe kjo është një pyetje për ta mbyllur ndoshta, a do ketë një trend siç ndodh edhe në vendet e tjera të zhvilluara të Europës që të rinjt do fillojnë të zgjedhin të jetojnë në periferi apo le të themi në qytete që qirat janë pak më të ulta dhe do ta bëjmë punën vajtje ardhje dhe pse do t'i kushtojë një orë apo 40 minuta apo mos më shumë? E ka bërë Ungaria këtë, dhe ne jam befasuar nga Ungaria, u larguan 4 milion dhe pastaj vetëm 1 milion mbetën jashtë periferi, mbetën nga kryeqyteti, pra në periferi dhe pastaj pjesa tjetër bën të njëjtën gjë. Por ne nuk besoj që i kemi kushtet dhe këtu kam parasysh në përgjithësi infrastrukturën, pra ju vërtet toni që mund të marrësh një pasuri me vlerë të ulët në periferi të Tiranës dhe mund të vish të aksesosh Tiranën. Po shumë e vështirë sot me trafikun që kemi, shumë e vështirë që të arrish në kohë në punë. Ju që nga Skani deri në qendër duani shumë kohë të vini për shkak trafikut. Gjithashtu është shumë e vështirë që edhe profesionet apo zanatet po quhet tani siç e themi shqip, të jenë të tilla që të krijojnë mundësinë që të punosh nga shtëpia. Pra mund ta marrësh në periferi, mund të bësh nomad digital për shumë shtete të tjera të tjera siç kanë ardhur shumë nomad, dhe mund ta mbulosh që aty, por aty po, aty ke kosto. Sot nomadët digital që vinë në Shqipëri, dhe që një nomad digital është para 10 turist, nëse i referohemi standardit që kanë ata për paguimin e taksave, ata e bëjnë këtë gjë, e bëjnë në periferi, kanë marrë të gjithë shtëpinë në periferi dhe thonë, kosto shumë e lirë panesës, po thonë gjithashtu dhe ushqim shumë i mirë me kosto shumë të lirë.
Në periferi, sigurisht që ka disa favore që nuk i gjenë në qëndër. Po nuk besoj që shqiptarët do të arrinë, për pak të në për një 5 vjeçar, nuk them që do të arrinë që të kenë mundësi që të blenë pasurit për lujshme në periferi edhe të punojnë në qëra. Pak të në tjetojnë me qëra, se ndoshta nuk i dhjetë se si vijen. Po ja pra qëratë si shtonë ju poritën dhe të qëratë nga njëra. Tjetojnë me qëra në periferi. Në periferi zhjithën të dyja dhe me qëra dhe duke blerë, se unë them blinit që tani nëse kene mundësi. Doritet vlera. Sepse nesër pas nesër më bëtë që shtohet një rrugë reja, po shtohet një investim i ri. Vlera rritet gjithmonë. Bardit, falenderoj shumë për intervistën dhe për gjitha detajet që disa le të themi ishin ekskluzive për televizionin Scan. Edhe unë falenderoj për ftesën. Të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.